Ekspertët e nivelit e lartë dhe ata të Partisë Demokratike kanë debatuar ashpër gjatë mbledhjes për hartimin e draftit për ndryshimet kushtetuese në funksion të reformës në drejtësi. Pasi nuk gjetën gjuhën e përbashkët, mbledhja u ndërpren. Pika ndarjes kishte të bënte me përbërjen e Këshillit të Lartë Gjyqësor, formulën e përzgjedhjes dhe të votimit të anëtarëve të gjykatës kushtetuese apo anëtarëve të Këshillit të Lartë Drejtësisë. Demokratët kanë konsideruar si të papranueshëm zgjedhjen me 84 vota të anëtarëve të kushtetueses, duke argumentuar se kësaj sistemi i drejtësisë do të kapej nga majoranca aktuale parlamentare, e cila i ka këtë numër votash. Ekspertët e nivelit të lartë janë në përpjekje për hartimin e një drafti të përbashkët, e gjithë puna do të bazohet mbi opinionin e Komisionit të Venecias. Në mbledhje morën pjesë edhe ekspertë të zyrës juridike të ambasadës amerikane OBDAT dhe të misionit e Euralis së Bashkimit Evropian. Ekspertët kanë rënë dakord se nëse do të ketë mendime të kundërta për çështje të veçanta, atëherë do të ketë dy variante. Është rënë dakord gjithashtu që rishikimi i paketës për ndryshime në kushtetut, i përbërë nga 58 nene, të mbyllë ditën e hënë dhe pasi gjithçka të konsultohet në Komisionin e Posaçëm Parlamentar të Reformës në Drejtësi, një ditë më pas do t'i dërgohet për mendim Komisionit të Venecias. Ky draft do t'i vjetë në dispozicion reporterëve të Venecias, të cilët do të vizitojnë Tiranën në pritje të opinionit përfundimtar, mbi ndryshimet e bëra nga ekspertët shqiptar dhe zgjidhjet e dhëna prej tyre. Ndërprerja e bojkotit të opozitës ditën e premte mundësua pas ndërhyrjes së ambasadorit amerikan Donald Liu dhe ambasadores së Bashkimit Evropian Romana Vlautin, të cilët janë investuar fuqishëm në reformën e sistemit të drejtësisë shqiptare.